Don't be dumb. Fancy going. Atmit. Well cast. I'd say he made it as a live in Umanir. Oh. Ta që një live një tukë, kur zbi nom që është unë të ranë unë akrejt. Muj me mytë me i kanë. E që ta një që është tekzbirë për s'pë që i orën. A e gjyë që është tiksin e tjerë? Ama, po, për mirë e bënë, ama më që është tiksin, dhe gjej shorë. Po, bëj ka me rëke këtë qëtë një që është tiksin. Ja. E ja, gjitha një shëtëgam, i rënë gjithë shëtëgamit. A në bjerë për në dhe shkëtonë. Hopa ke... Po, shë me diplumat. Së gërë të tremë qëne? U gjejta që është e gëlloj. Po, po, për një. Po, dhe një gjejt dhe qëka të hojre që... Kjerë ka dytë? Mhm, dy vejta. Pret. Rem që atë e kinja? Shumë bëllë, të dalë. Në lëten që të? Ma. Më dollë plumë avë i mire, ta shumë se në avë i mire, nësë më avëm ke. Dy vejë ka nuka. Bye bye my friend. Hello, pass on. Hello, how are you? Hadeshko. How are you doing? Hello, Alter. Bobby, I'll put a seat up here. Stay close to me. Trajek që të një droba. E kur gjoj shkatë shumë fatoni. A ke një e të botit, shkam të botit. A këtë një po shkam të botit. Së është bat. Po thu, opa. Ka në gjojti që kemë, e? Shtë. Watch out! No, per mio. Tret. Ku? Watch out! Aha, bre, tre. Aha, bre, tre. A ki granat mi agjusht të në qërë? Granat mi agjusht të në qërë? Fini isha që ato bërë, qërë të në këtë qëtëre? Altër, rrënë, bërë në revajshë. Po gjumë më lëta, rrënë. Sa hopë, ja. Ja hopë që. Ma hila, hadëm. Shtu me rrëtë. Mo. Oh, cut water, hey. Veç me finish, bre, zote. Homo se jërba. Ja, bjërë sa. Ja, mirë. Qish, bre, që kë nukë deko, vlo? A dhe sa bume në tri bume, këm shtishtë? Piri, këm po krejt bumet. Ta më në këtë gjutë, ka kështë. Karime? E ka kërësit, a ju shkullu bani që të të këta. A më mirë i këmë gjo? Kërështë dërëm, 6x me 4x. A pa shkanë me rikallë? Po s'ke e debirë më që ditës që ato e poshtë të livrit, përsta e gjujtë abumen. Se e ndrojnë venë se këndë fundit a zi që ovo. I'm recalling a teammate. Thank you. Thanks. Oh my god. Në 24 coins, sa nëse i të nëjë kësh, kallë zonë. Po, blej mani e më furë edhe një 6x, firë.
Një veqë në një më furë. Me rekojnë, sa të vla që kjojnë mësëm. Lejtë të shupi që të, se shë është e po. Pa njerë që kjojnë. Tëne më më dëngja sheks. Pa në dhejtë, Mari. Që i mere të rimi nga veta, më dëngja sheks që i s'po dhejtë. Boj me pa ndjetë shumë, pës përdu gjosht tekst. Ajë se me t'i s'kom ljukar. Merë pa ndjetë shumë, po. Gjosht tekst nuk ju m'ka du. U së mblët mo. Se ki jamrin tre, mej. Se mblët mo, mi rekoj. Merë, pa ndjetë shumë, pës përdu bre gjosht tekst. O, dhe që jem vaj, va. E ti t'i mas vjeti. S'po kjosën. Boj merë, nuk du bre gjosht tekst. A bën ish... Mosëm gjithë të moqë mërë. Fall back to safe zone. Me të rrimi gote për zhenotë. Shkum. A të me tyrë një herë më vetë. Po i fort ke që ke konkurior. Të apë një qinë që e kompon. 6 minuta e më lajmë. A të ja. Ti bebi. Ma që lojnë të të fuë që të. Edhe ke kompjeter se shlivrit ke. Mark the location. Gjallë, të mojnë. Këm duke të top 200 është, ha? 250. Aha. Dhe po është që nuk e cka është, nuk livrit ke shumë. Je, ki ke majla. O që kësë nëmë pëne forte pasha. E në më kënë një bat e finish. E bratëm drakën, rolja më më bratëm drakën. Gjallë, ha? Kamarak, vjeshtë, kamarak. Ki më rakën e ti të shka? Pa i veqë... Veqë e mërë snojpin, i me gjithë tre vetë, dhe të me jekë, se s'ka plumë. Ja... E ty plumë e këllon tërëpë, ty e ka finish, 4 plumë e kanë shku, veqë e bëte. Plumë 4 vetë e një me që. Një zi shpo ka sot me mytë bëtë me snojpë. Plumë e 4 vetë e një të qimë sot. E lëke me DP. Ku jam, bre? Dejte. Aha, ka... Krap grasin alt. Garante kjo rikallë, ja? Jam, bre? Shem ka jetëm në pena, bre? Në zysh pa jetëm, në më ndër telefon. Sko të me gjujtë kësha, vlo, mështë të. Ja, me që. Sa është i raport që pëllit? Asë i radyt. Asë i trejt, asë është. Ndërë, përka. Asë e kodë. Asë e kodë, da. Asë e pesë, da. E ti e. Jo, e që ti, në janë kam në gjithë. Asë në qatë, përkë shumë, asë në qatë, përkë shumë. Sa shë, jam të këshirë në ashtë telefon. Aha, që po dhime? Që e përpora me DP i kjo avire? Ui, ku ka shkarë, bre? Pa bre, ha? Ake? Një kjerë është i naltë atje, përpora. Opa. Mu më gjuj ka t'i kur rolloj, pas shpeti. Përpora të rikolle. Një qa? Me snaj. Jo, me qëfar së tonë. Bes snaj pas e përpë, dhe me diska. Dhe me diska tjetër më gjuj ka t'i kur. Shko përsh. Kullem shpis. Kullem shpis. Edhe njëm kullem. O, një plumja ke jep. Që në rrug njo, në rrug njo. Watch out. Shtë të gullë. Në një shkëmë rrugë morgë. Ka këmë bëtë që këmë dëmë. Një qatë. Një qatë. Kavle. Se pasha që fa. Jelo, po kur është? Po kur është? Po kur është të shtarë t'i dhe poshë. Shkun, ku e në ta për mas? A mi t'i shtoshtë të? Ku? Në regi për mosit kë nuk haqë. Qa t'jen krap grasa, ha? A vallë më duke që ka. Opa! Opa! E dhe t'ni për i mërë. Që vrra, që vrra.
bëma një mort, po bëma një mort. S'mujta me finish ato zdiku është e tjetre, një nuk e veç. U ku i ke njohë që ta? U ku i ke njohë që ta? Ta ku njohë t'i kjerë që ta. Marked a location. E një të po atjetre mre? Sa shë shane? Sa shë shane? Rruj merë. Rruj të e altënë se si komitet. Rruj të e altënë se si komitet. Në mu së tani. Po tja, për në gjuva janë i se më këthyje më tute. Njëre një heram, një heram, një heram, një heram, Furën, njëherë e hamë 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 furën. Kone, vlashko. Kone, vlashko. Nakë që ati të smoko. Watch out! Mëve që edhe njërë, shtrekë kënë krej. Dhe se këta imi të zonë, nëve që edhe që të fundit këshërë këva. Mëste imi të zonë edhe këta. I merë pan. Pan i merë. Pan i merë, ga? Stash. Që fare të shot, ja. Pa, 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 pa. MVP baba. Këtër ma pa kilo, ba. Këtër ma pa kilo, ba. Po s'kan të rëu birë, omen, po s'kan morëm ki, ato. Na i përna vesë, na i që ka mora i shkrej se t'i vend tëtë. Vesë një njërë është të shire. Klam për ato 470 me 350. Konkurence pa parë. Jo, për nuk... GG, jo. A ki mo lujt i të në kabalu? Lujmë re, lujmë në një rangel. Rangel shkam fort. Da që pro lujnë a pak ma safe, ma si... Qo dhët? Qa dhalë trinë përdo me dollë në atë safe. Qo dhët i mire? Ja, tri me tha, na i luj rang, ma si qdo luj pëbojnë bim, bim. Just say the word. Shoot me! Just shoot me now! Just shoot me now. Luj me rang, ta e rang gjallë bjë, që më rëndë rang të pas në lo. Dikë është fatet në kafë qizë, veç? Dolj. Aja nisë e fjesbër. Këtë duj. Që mëne bledi e online, të dhe me? Mëne. Të dhe me, t'i shkruja kënë dhe në gjellë. Ku me jetë mërë edhe? Së është e të mërë, ja. Së është e të mërë, ja. Në më bënë qëmë të e po, më s'pë ta qëtë gëleqë. Më s'pë ta qëtë gëleqë. A s'ka këllesh, a s'ka zhjo. Po bane që ku është kë? Has declined your match reservation, më kava. Pse më bane declined, la që ka? Dhe ishtë ashtë të përshëndet në live, anë? Dhe që të ashtë. Dhe dhe altre në biro dhe njerë angele. Tojmë në një. Diva e paska është i që fari a fanë. Jarë, fëtë si frijasë. Qa ka prime? Alla, kam kërjur këtë. Ka hek, e në vend dhe bërë. Po që sa hek? Po që sa hek?
Trimë të fëta. Trimë të fëta. A? Dobre. Sejtë me përgjën zonë me vanisë. Sejtë me përgjën zonë me vanisë. Ashtë që ki të gjusët. Ashtë që ki të gjusët. Në blëta. Altre në iksa dhe o bine. Po. Po. Meja. Meja. Që të kikë? Të kikë. Të leshtë. Të leshtë. Ti jap ka dhe pik ma shumë lejnë e pola. Po. Mm. Dytën t'jep ma pak. Dytën t'jep ma pak. Jep hesh, është lejnë e pola. Ti jap dhe pik ma shumë, për shumë, ti jap, ka posë t'jep 20 pik, ti jap 30. Për shta fili bëte, no? Shta fili bëte. Lune mirë. A bude vese, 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 a bude Mërë ke po pa më odbirë. Ska më më odbirë. E ujë? Je. Astri ka la ska, lune mirë. Je live ka. Je qenë pa kështë se, në me të ikë. Live ka. Live ka. Puvulloj. Puvulloj. E dhe me ka më rakë, ne? Puvulloj. Puvulloj. Unë dëshash më kështë lune live. Dëshash më kështë lune live. Së të live ka tërë. Astri ka. Një, unë të ka pik. Erangel, erangel. Skryje të burë. Tre? Më do të dhe që e keni lidar s'pja preshni se s... Jo për lidar, se për lidar në shumë në kohë, veç, e kam bjoll. Hej! Bob! Bob, thuj, ej! Bob, thuj, ej! Që i mere, kallë... Altre! Ja, i mere nëse një, ne, e unë bom mjut. E një në dhe mirë, bile. E dhe bom mjut, i me, kërte i kuala me kastriot, e dhe keni atë fërë. Ta birë, ta komenu, ha s'tja bëj mjut, ta unë asaj së mdinj. Ashtë kella mirë ajti. Kërëve që gjoll. Qa të të po po birë. Jo për një qëso. E dhe birë pëllke qëtë atëm për ta. E dhe pëllke... O kësë e nike. Dhe në bisham. Qa është të bro, atëm? Për t'i kur pja bëjt ashtë birë bre. Thash është të full. Sa... A umë një bira. Thash për mëre. A valoj thonë jakum bëm jutë. Po anë e dhe ajti të njën. Allah, Allah. Ima pike për atë për... Qërmon, të më bëm letra të ty më të... Që? Më vetëm? Për cilën, për një... Sina, që u kome në klatë, është të stik. Cëla? Gina, që posë. Gina, që posë. Dina. Gë, gë. A, Gina, po, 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 po. Pedi. Qa dush t'i dhipi me e? Qa më dojnë? Qa më dojnë? Legjej djallër sa mashallon. Po t'yve. Një ekipa? O, me të mnajrë. Që nënë t'majta? Që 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 që. Kushe e kipin e? Anaj kërë, anaj se, non t'majt. Po, ozo para ne jojko kënd. A kanë qejt parashutën me erat aqa? A keni kërë? Në matar. Në mërë, në mërë, në mërë, në shkëni, shkëni, shkëni. Shkëni, shkëni. Ta garante shpjetë e moja, shkëni. Që dhe të rime e konja? Që dhe të rime e konja? Bo, bo. A tës një, së në vivet. Tre merre... Tre merre... Pos më mojë të. Pos më mojë të. A dhe i se gjitha orme ne. Të shpijat e mojë, anadhe. Gëtë alë tren, gëtë birë? A li, ajtë, bëllë. A që se këmonë birë? Gëtë, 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 gëtë. Të shpijat e mojë. Nëndja.
Sa kënë, 2-3. Opa! Opa! E ka një ka? Me nejve, ola. Me nejve, ola. To në paska njerës. Ma birë, alo orëm s'ka. Ma pra në gjemë birë të reka për mas. Oj, s'kam që ka bëjë vlo, a s'kam e që ka lëftë. Sa ma s'bo bi birë. Që më gjë shumë majtë e kotër. Po të fëtë, po s'ka me bom. Merë, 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 merë se. Jërë da që ka otër shumë të tim. Uzi e... tam se. Ashtë ta kohështë. U është të ajtërën? U është të ajtërën? Vesh një oka? Ja, alo ka, alo ka, rrje. I got supplies! Gjim në një snaj? Kam të tekst. U bravo, ku? U bravo, ku? Qpim për bogu. Po sa të? E njën me poshë. Kërështin lëve i bjerë. Poshë. Më së bjerë. Lëve që kam në mund. Lëve që kam në mund. Ma më së në? Hatë edhe jërë, bros. Hatë edhe jërë, bros. E që një të e këmë një, më së gëtë. Bravo. A shkuna? Normal, bë bjerë. Bravo. Po ki vesim të ona? Jo, po vesh. Bash më sëllim. Juf të lejera që ka bjera shkujm. Ka të reksa të ne kësh? Po e moje bjesh atë, se të ven ki. Pa e dhe pak, po së qëtë të më bëhë të shumë e dropi. Vesh drapa mu. Vesh drapa mu. I got supplies. I'll grab. I want it. Hajtë se ndruj me katerikës. Po gjithë. Dhe po zonë t'i bjerë di. Sa kënë kotëra? Kotëra. Do ula. Nera e trenë se gjitha. Nera e trenë se gjitha. Katerikës me amnistë të kotë. Katerikës me amnistë të kotë. A me amnistë të kotë shën? A shëse që janë t'rinjë te. A shëse që janë t'rinjë te. Gjeva një ave me t'i bjerë për i notë. Player ka mbjerë vetë që nga në zonë, se përja gjusë e lo. Player ki? Po, vetë që nga zonë. Në zonin, o... Zonin, o... Gjeti Suiza. Gjeti Suiza. Si e mbjerë zonë, me digi që përja që si e mbjerë zonë, a që është të bjerë? A, pa thasë si e me me. Si e me, si e me. A po dhujë është atër? A po dhujë është atër? Qare shope. Dhe shkëtë, sa është e me se ka otë është e 30, a? 35. 35. Oh my god. Njëri ke, a? Jemesh. O, zhjë nëjko e njëshirë. Treksa, që treksa, ku? Ka treksa që të pjo drëpë, që të dhe jash rëpë. Uu, edhe se blesu zhjëta. A zhjë nëjko e njëshirë për kësime, e mësë kapës. Valla, veç një mlejët i kam, jem të mlejë, lalo. Kështë ka botë rilej, ta është të gjoj që të të desh. Kështë të ka kohën ljarë. Jo, jo, një më ljarë. Vishë të arso është, atin, së të arsi ka më në gotë, vishë të arso është. Pra së më lejtë është në fjore tre. Së më lejtë është. Të libira me lu karabine, kësën e... Qërë mëre? Jo është vëtë tjere, jo. Zonë, këkëm, lutëm që të ka dalë dole, në është edhe i gjejnë është sajte. Po i shumë lirë për një flerë veç. Watch out! I shumë po dy flerë. Ja, veç ha. Dy flerë. I got supplies! E shupe, ha?
Ma non vuoi tipo un altro? 3.000 ne sta pass. Non è quattro poi? Just... Watch out! Per pack. Per pack, vi puoi un camino lo prendiamo fuori. Ah. Questo c'è più. Tocmo. Veta o bo? Edhe në mëjtë në stenon, dhe momen që një qoshtë për që ishte edhe... Po s'mi mërën që të që mi kalë shumë trimi që atje. Automatikë ma. Ja? A mi mërë timi me dhe që kërë këmë arruqin lë ujtje, a mi dhe? Ufa, qarë trinë tje. Qarë trinë tje. Të ka te, më këtë alë trinë të është. E se të ka trikë në që atë në që të të. Po se këmë orë atë të trikë së i me. Qa të mërë Katerik se u loshka mërë? Jo, kërikëm që. Shell, shell. Ka e blini të tekst. Ka e blini të tekst. Ma ke bo bje lëtë qëto? U sa forja. Për të u vëndoj me shkuqë. Veç vea du me nëzirë për hanë një stakovë. Veç vea du me nëzirë për hanë një stakovë. Qa, petë Katerik se. I got supplies. Mi e vima një atëria? Aj, tri për tjep, se kote pranë, se kote goti ka veç vetë. Se sa ki? Ste pes, se kote. Ste pes. Ste pes. Ste pes. Ste pes. Ste pes, gira. Aki hit. Tem for birte. I got supplies. Tas. Lema, lema, mos më afish. Hik, hik. Hik sa i jeta. Thank you. Milesh, ai kel 10 shopi trem, ha? Hoje, edhe 10 bile qëtëm i me të drupë. 36 i bonave, a mi drupë e ti mëra? 38 e një kam. 38 i ki? Ani, hajde është, që ka bli? Ja, lëmi, lëmi mu. Ja. Një gjashek sa një afur dhe për blenë. Gjashek sa një afur dhe për blenë. Tiraf. Tiraf. Mesën veç 3. Mesën veç 3. Keni këtë në fur? Ane, po. Si këm porda. Si këm porda. 4 të një. 4 të një. 4 të dy. 4 të dy. Hej, a pjo vynjë qëtash juve në një? Se pa ona ma shëmë të. Po birë, mund të. Trema, po dyjnë se mi ke lëshu dhe... Qatë herë ma. Po birë. Landet në dy një forë edhe një. Sa po dyjnë altren? Shumë. Steven Jace atë shumë. Jo shumë s'kallë, me në një kefë se me 0 kila. Mark the location. Në trej kum Bobi e qatë të dhejtë. Qa ne i me shku di ka? Trej kum Bobi të të. Ti ke bo tre, po në asë njëllë. Po shtik si kum prit. Maga, të shupi e kum drup njëllë. A mo që hoj, këse? Dhejt e blejt shpejt, ho. Merë. Trejk sa do nëj kësh? Thank you. Do nëj ve. Pyk ty në dheve, trejk sa do nëj. Vira ko kërë që nëj bre? Që kënej vish me shumë mora dagin të unë atje. I got supplies! E vish me mërë që dagin të unë. E kjo 3 cë po, 3. Kjo 3 cë po, 3. E të mërë, draf me ty. E të mërë, draf me ty. Vish, një më lejti kom drop që të s'ka mu. Kërë ti skarela, do është të nëjë të misjena, ki kryja, ja. A kërë? Dhe që dhe i lëjë, papas. Me ke me vejtë. Jo, jo, qim. Mirë bën me vejtë, po. E furë ka trekë s'plak, po shumë. Falla, po, ne mora që t'bagin që të qërë, lafe marë altrinin e për ikëm. Pse, më hatë masmin. Pse, më hatë masmin. Kë ki bagin i me? Dejte. Dejte.
Ose me pas gjithë në kjera, ko kja që një altrim dhe 4 vetë, bre? Jo, bebir, hajde ma shpejt, pan të agje. Hajde më altrim. Në disë edhe në altë. Jo, e në altë, në rrugë dilë. A shkëm e morëm që dratë, tremë. A i pëllë qënë? Më në të shupi. Ma ne ke shupi të vrebija. Pa? Me ke 4 mëndë me sëbresër. Sëbresër të nëjpita? Po vipë marë sëbresërën? Po vipë. Marked an airdrop. Merra sëbresërën aktive? Merra, merra, se ki. A ki 6x për snipëse? A, vira, a ki 4c o pa vira. 8x. Ju vëlloj pira s'tjen, këm trup. Hajdel. A keni 4c o pa djen. Për qa bre vir? Për të teks. Ane, që gjesh atë 4? A që këtë allo, gjohë shë nami krejshë të po. A i pajtimit? A shtë allaj t'i ke pozo vira. Po po bre tre? Po bre dishtë 4c o pa vira di gjojshë të. A shkaj që ke? Ma o bre vir se këtë lëta janë se t'i gjojnë këta djen. Hajde. A keni 4c o pa? Po e kompost t'i api. Po e kompost t'i api. Po e kompost t'i api. Hajde mërë ma shpejt se metëm 20 vetë a gjallë 0 kilo. Ka mura altrini vëlloj. Ka mura altrini vëlloj. A i kisha të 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 cu pa jo e mërë. Drape një pjetlo. Drape një pjetlo. Që e brej mërë. Ashte. Ka përshky me jitë mërë. Ka përshky me jitë mërë. Që me bjë ku e ngon ditë cëpa? Kompenzatora, dëni? I got supplies! Ja, kam, ka përshkej me jitëne. Ka përshkej me jitëne. Hajde bjëra, hajde me rëkjerën, pakin e jupë. Veç, që gromë ne ka, qa që ke flera drëp, kështë nërmën? Më në zhëk jam mëne. Që të që të shpër shëkër tonë. Ha? Drëp, drëp. Hajde përshkejm ka që ke drëp edhe në ashtë të vjenaj. Ku është? Qo, bo, bre. E ka lënë kërës, bre. Ka pëzën për ta fërma. Tu e në eksi shkrej, misë. Tu ta shmonë si pepo. Ose oke e SNL. Në lishtë të bjit, në lishtë të bjit. Pse? O e këna kallu, o e tren. Mropa e ki, mropa shumë shumë. Marked a location. O, s'ko qëtë ke pa shalë. O, s'ko qëtë ke pa shalë. E, mërën, e mërën. Grëz. Grëz, jam. Grëz, nësë është mirë. Grëz, nëj. Grëz, nëj. Trem. Trem. Grëz, nëj. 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 A dhe një do me t'hira. Një bag i bjes të i ku në është? Në të shëndës, bro. Bash që të të shpija? Bash, të se e shpija. Shkëm karo zhokëm. A ne jënë shku. Hop, hop! Kam kjerë për 4 vetë, hajde. Mra, ma të rrinu jo, lasë këqit të bërë. Na, që më të jypë të shdypë, shtu një fjera bërë. Tre e në tonë të shushet. Që këta e në rrën ujë. Lasë këqit, jo. Lasë këqit, jo. Që që nëmë e zët. Dil një knebile ka unë a ju, jo ka ka ndolla, ne. Pse i mërë se marë që s'noj për një shtinë rrëtë, me e në vend kështë këqit. Palio, që të rre. Qërë të vëtë të zërë mërë të ashtë. Që për të mirë e ko? Edhe për të mirë për të thamë? Edhe për të mirë për të thamë? Qërë mërë e marë unë njerës të te, ko, lo. Pa ku jëmë, ka njerës. Në vejta. Që të dyrë. Hadë e mërë, mos të fëjtë që jemi bëllët, hadë. Jësë jam ato bëllët. Shkullët me këmë bjo, se shkëm këtë shka. A shkëm këtë shka të nëna? Shka. Shka.
Herë. Herë ose bagi? Bagi. Bagi. E, Nikon. Po. Po. Graj trema, kush ujt mi grau. Hajde, hajde. Trem, ljam atë grau, kaj ma. Hajde, njeket, ashtë ku me ditë kush ka e, iko. Dhe që të ngudër? Dhe që të ngudër? Nalla së i, nalë në kudër, se ta ga shupër. Po. Tu e tra num njerën. Një harë këtë rrimin që... Watch out! Dhe po birë. Marked a location. Posh. E kom rock. I shkojm, hajde. Shkani obir, shkani obir. Shka bir me tri. Dyjana? Opa. Fetem tre. Po, dyjana, sërnja. Hajde shkojm, hajde anë të tre. Bebe, bir më së gëtë se së njo, as dyjë më dy ma shumë dyjë. Me qa leshe me bo, mu gjuk të mu veç më nuk e... Me qi të rejtë tana. Headshot brërë bo lower. Ku? Mas 34. Mas 34. 34 është. 34 është. Grano, trem. Tën grano. Ok. Trem, om në shko. Qa e trimi ka qëtë mo? Mo bre. Qyste që bumja bre? Që tre me i rrëtë të në, hajde. Të në arru më dikë. Në bravo. Të ghanër bilin, ne. Kom gjuhu granat që të. Kse? Smëk. Ja, më rrë pa. U valo, dikon që të në kodë Ronaldin dhe. Në kërë. Kësh? E një. E të mërë të të erë. Vaj me nga faklija i leshit. Valla kjerë në këmë gjujt me. Fëllë me trim. Një plëmja kjef. Kjerë ju kallë dhe këmërë, se këmë rrë gjenë që kërka. Jënë me ma i shmejt, vlajshkët. Sa rrëva të pjuma mi mo. O, granata am një mu vetë, se granata ti këmë. Bum. A tha të nalë në kodrë t'i kësha, veç? Pi kodrë asë t'i kërë. E, u kanë mirë marë kërën të në trim. Na. Pi kodrë asë t'i kërë. Alë veç që më përshkeve marë kërën. Rëni është ka zënës. Masi si në zënës një. Gaza, kona i kësha rësër? Jo, la ka bota ja që nakë. Edhe ka tërvejta. A në kodrë asë nakë, po. Hajde në tash më stjo një eko. Që me ka një mujë të matë. Një batë. Pa më mos gjuj bërë. Pa mos gjuj bërë. E me dollë që të nalë tash? Kësu jo s'po të fajene, ata e kanë djerë, ata në kanë po mëtje. Ata në kanë një bjetë, kësë të kanë po më. Pa të e. Ku më du me vlejti bjetë, së në fajë. Të kalon me traun. Që gjia. Shtë ku ka e mi e që kjo rruga. Në zonë, në dikon së. Së pia s'ku shkën. Jo laj sëp. Atër vejtë e në vjes t'i ligo. Se është arra nge ljolla kër. Vjetë është pia pata e zinë. Po, e ditje. O dollja shpis, krejt! O dollja shpis, krejt! Të zejtës është. Kik, man, i kik! Të mure është. E nuk e vini që ti kësh pjetë majtës. Që raj që? Mark the location!
Duhet të altrinjë një smoke e mërë? Se po vizat e mërë, ik. Ik, ik, kafe mërë? Veç mos livret a kërë. Veç mos livret a kërë. Rulli mërë. Hajde ma kësajt i mërë. Mos bit kop. Se shkërë, shkërë. Flesht të më karrëk, më ka u vesin kreta. Kam të një shkërë e kërë që a ishë. Watch out! Në ka dalë edhe nështë, nështë e përshënë. Birë mordë. Po ta po në bre birë. Që të orë knika jë është, që të në penë në krejtë. Rujë se i mirë është. E këmë rrëdhë pa shalë zëvë. Këmë rrëdhë pa shalë zëvë. Snajpe më bërë. Në penë është, në sëgënë. Me që arë qivë janë. Me që arë qivë janë. Me që dhe dy janë, qaj edhe një tjetër. Awesome. Më kompjeter është i mirë se pa ka u farë. Ku është? Të pëja ma birë. Të cëlla pëja. Mark the location. Pishku mater, po shpejtu. Bravo. Këj koshë. Vecë edhe një. Që që dhe kjetër është atje? Drej që atje të qaj apëja ma. Dhe hëm gjë granatë të ca. Kina i sa një lëtre, të sasëm. Ta tja në drejtë, sësë po më jepë, e si jem në... E poshë. Te a i pëmë. Te a i pëmë. Mësë god, mësë upljojë në altërën, se të mirën. Ja, për në ishë që toj mëra, për më ishë me po në ikon? E ka qënë. Sa shumë po jek gjaka. Kompjetera, vloj, që ka të krej. Kri? Pra. Tre kila po trej, kom. Edo në trej, veç. O, kësi rangë nërmala? Ha? Nërmaderia. Rangë dhe imel? Sa të rejtës. Edo pas ma po kila. Të qështë ke vejti, po zëvë. I supe në shkrujtje. I supe në shkrujtje. I supe në shkrujtje. I supe në shkrujtje. Hala të gjithë qaja bre. Vaj. Strim që shtë ljuët ka dalë dhe i finish. Po bre. Po bre. Tërëm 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 tërëm. Ja për e me gjitha për e me gjitha për e me gjitha për e me gjitha për e me gjitha. GG GG for you. Dole kërëm tre bira. Po po. A ve thirëm birë dikën? Jo. Njim te i patitet të thirëm dikën. Edhe nga birë? Edhe nga birë? Jo. O jetë po du me ditë, Sofi. Jo. Kan? Jo, Sofi janë prit. Do kanë 5 me te i ta, ja. Jetë birë. Kan? Kjetër kanë, qëllëja? Ja, është live i mirë, së po më ja. Që me live është ta? YouTube e ta shumë, YouTube e ta shumë. Jo, se ka në ollë. So, e da për të qyri një merë? 150. 150. Familjen. 150 milion. Bilione. Bilione. Ja, bilione, si e më krejt e verë. As shtalë që në vetë e bëllu. E vështre e zbirë. Oh, perfect. Hola, vamos para o seu feed, né? Paralelia. Paralelia. Mas não é do outro lado. Mas não é. E pô, eu Klaus, eu paralelia. Yes, mer. Tu Klaus, eu. Yes, mer. Nem isso, nem isso. Sou dia. Bina. Sou você tá mais melhor na ponu. Sou você? Sou você? Pô. E tá e tá já onde vem. E për sërit atë gjithë. Ishtë ka më birë, për së më ka më nga të. E të e prit një ollë, hajt po vjenë sëtë, po vjenë isërë. Po, le, po të të bërë. Kërë në ngesë, këllë lëmë në të. Në të
Do se lau më gutën e thuj merin. Janë njëri e vesht. Shtë ligjë, mos të gëtë si... Qështë të mirë? Ja forzës e guta, vla? Ja forzës e guta, vla? Ndona. I need a weapon. Së faltrinë. Alla rakemi e shaj. E shaj mirë. E shaj mirë së në zdek. Unë e rusha snipe a verë, lajnë në dilke më forë. Unë e hitë shaj snipe, ajo më nëke. Në kom dy vejt e të mërë. Në mire kolen, ashtë të më kanë gjujtë. Ove, kom gju granoga. Ja ke njës, së më mësus tash. Më më mësus për... Express. Express, hajde dhe. Mërë. Që dënë ligjërota për të përqit moj. Moj e në vlasje. Moj e në vlasje. Se nuk i e lajë streamo. Se nuk i e lajë streamo. Qishme po drejmë ligë birë ato games atë ma shëmbre? Ato që janë si diamonta? Të jetë me një live birë me lungë. Si ti lujë gjashkjoj, nësi pëtën gjashkjoj, birë i merë ka 30 diamonta. Ja, atë e pëse përra mre? Atë e ish... Për tybe. Atë e ish si ligë. Dhe me honë të vend por dytë, po mërshin ma shumë gëja. Gëja pje thëmë. Për mi kry kenan një... Dë vejta. Dyshin mi vi... Tre. Tre. Tre? A po vinqë të? O vam duke qipa. O vam duke qipa. Po, mirë se vi. Ik, për shkisem, ik. Ka shkën dhe qëtë vëllo qëtë. Kje? Se ka shtë në ollën e vëshkët po shtyta një shkëve në drejtë është. Kështë po të ikë se një mija, ta shumë ke po në erë të ikë, ha? Altem, debi shpis. Altem, debi shpis. Ma të t'ikësen? E kam shotgun. O trema ti, ja? O trema ti, ja? Ja, këm gjithë usë të birë, valë. Hej, runës e që ata... Jem pa lune e kënë. Nuk e pici cigore në s'ti vriti. Sper nga cigore të oblashkët. I got supplies! Se po rrejesh. Eki... Ja keme jes, se vetë të më vojnë. Shuj! Mu në kështu të pavilioni, no? E niva... Po së të shë ka po vjem bje. Mark the location! Pa hire po. Who is me? I am for Sarel spot, yeah? No, since it's another place. Hello, for the rate, some jam. Who am I telling you? I'm going to Valla ta veç në shku kam perave në dikon. A, na prejse. E dhe në mëndësine por, nuk finish. I got supplies! A ta qe bërqin qa qenë shku. Ta qe bërqin qa qenë shku. Mark the location. I got supplies! Ma në cëllive. I got supplies! Skarel, që skarel është shumë. Ejla, shpe që ato këmë bëllut, a në shpinë e mejtë të ashtë, a? Ej, ne. Okej. Mo më bukën. Mo më bukën. Ljarë ka këmë. Jo, lojk, e këmë lutë këshpinë këne, thash më s'kesh që të, thash e qyrë se pas në... Po? He, bje me ditë i qyrë. E të në abdëmet pësu në i sënë, në abdëmet pësu në i sënë, në i sënë. Falë njerë të rëmë.
i që ata njerës një mesh tash, mas e bona që t'karella, pijama. Një së një mëronën forin, jam 700 së vjetë. Tipa. I got supplies. Vetë gjitha. As po një në kënë, as kur gjo, ha? Jo, ja, ja. Një konzert të lujtë edhe për pik në isa në shumë. Për kënç. A dul da visi kënç bira loaja? Pini, pini, pini. Te shope. Pini jëllë në. Pini jëllë në. Më se vëtë, më se vëtë. Po shumë allë. Po shumë allë. Në kërë te shope ma. Në kërë te shope ma. Bravo. Ku që akon lë, pashallah. Ku që akon lë, pashallah. Të këtë se më të me pas, alo? Më zbënjë dhët. Më zbënjë dhët. Që ka këptu vjera dhe këta ishtë tash. Që është të më këtë ofërës? Që është të më këtë ofërës? Kun? Ose të shpia më lë? Ose të shpia më lë? Ose të shpia më lë? Që ti këm pa, po kun? Me anjiva hopa, dhe në shumë. Me bori kogi. Watch out! Ti... Ja mollë, vjupim. Po, a, ka një ukim. Pan ka dyta ku, ula. Ka dyta, kella lojë. Që është e kopi bumja? Sa është e kopi e janë? A je safe, abir? Ma së coj, abir, ajtë gjumë një smuk nëse keni. A, farë që e kopi. Bravo. Farë që e kopi. Uuuu, këtë do një menja. Të, këtë se më ka shumë. Opa. Qar, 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 qar. Me hangrë, me lejbu, me kumën ashtë ishte. Njëse kujten që jim dolë jashtë. Nëse është. Rëtërëm që të të zitë, se të finisht. Lësha smuk, gjuj smuk, sa të mundër, sa të kishë? O, jam të, jam të pështu këto. A, një pështu, pështu. Se që arë valë trinë. Qësë në bekove? Arë, që atë birë. Për masë? Po, shumë ka ikë birë. Bëta që e për masë, më dhe Kështë e ke njëri. Më sta një njërë, se e mësume ti. Kështë e bitë. Amaj granot, alë tren. Amaj bira s'kja. Ta që kry falë bira. Po, tretin ka, tretin ka. Po, tretin ka, tretin ka. Aja, holla bëthën. Holla me dje që të pa që. Mësë në gëtë? Po bëjë rotation, guys! Më bëtoj që si din shot. Kom, kom. Ti din shot, din shot. Ti din e 3 granota. 3 granota. Uuu, që arre, vëllë, me bligë granata dhe vetë. Vëllë, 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 ka 3 është, në nënën e djath, nëse kini granat. Kësh, kësh, kësh. Kësh një që smoke, mi athuj. O, kësh e ka gjithë qatë granat, po kësh. Balo më në u, loj, trim, pës po ka ma scope me po. Sa është bejt mërë të mojt? Sa është bejt mërë të mojt? Uru, jo, manet, jo, jo, të vlashko. Qar që e bëne, qar. Ka peltën, ka pese që i pushin. I kopi vëse. Gjema një first kill altren. Ska, ndosh aden. Oho. Falzëm bi që nisën. Pas kam pozë që. Ka gjumë e red. Pa, që të bire shkjën? Pa që të e di e bire për? Shma ka kërësit i mirë për aftyre. Të dhend? Pas po, bjetë. Të ma jetë më të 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 të
A dhe që të shtej ma herë, që kështë të... Ja, ha. Ujë bjesu. Nalë të ujë, pasha Allah. Uje, kjo i nona janë. Qujet mërë heki qëtu? Qo se së rëdreja së zaprejke ka? Uje ka me tro se tu atjen qëtu? Shoot.
Se një kope pojte. Screams jam, që për fatë një screams jetë në jam? Da? Screams. A to się przystał. A to się przystał. Ordy. To nie wejdzie. To co nie? E të bëg. Bëg, se të një jënë. Trem? A ty ule trema? Trejme o dol! Pupa, labir. Trem? Dole, ha, mas ishe dole, ash mas lo vetëm. Mire, ja ke bo, ej. Pjetë mërë buti. Pjetë mërë, a ke me lumo? A, ju. Aha, ti a furë atëm ti. A të rem? Aha.
Ka hi leone, a dollëm hi me leone. A të? Ve Luan. Kuje ve Luan. Po vi. Qa bo ma që shia? Kje që ta është të tire në sërën, prët? Në sërën. Sma qeli olaj. Qa bot, e? Valla, sen hiç de. Valla, kurcan es. Valla, sen zdi. Bu, trim kashu te dojt. Ha, kashu te dojt. Ani tha ku qe te dojt, s'mojn luj. Zem, me një dhëm me nonën. Po dhe zdi e vërë. Se që shkët? Djali e shkët. A mosh këtë minë djef të dalë shkët e rrisë. Djali e burë shkën vetëm. Që shkët burë? E me kënë shkët vërën të dalë? A shkët vetëm? Ju fardë me menon ka shkët. Në më në shkët vetëm, allo. Në herë, po. Dhe të i rrë në shkët. Me lura ngell. Ja, për të shalë më ati. Ja, vëlla, kështë thonë, mira marrë këshëm liu. Rangeli së pëkollu të heqë. Mira mori plus pëkollu të matë njëri, plus edhe pikë pak ma shumë tjetë. Allah, i së shpëti. Mekanikë ta është edhe mëdë. Më minë ka hamë bërë. Të shtë arsa... A dhe nëzëj minë jam e leve këtani. Sa në të është update-i? Për me? A, që te ikin modën, një dhe të shkën ma shumë ty. Abde ma. Mëri kollin e pas ka nejkë, rap të janë si isha. Njëm tash ke merke u zonë një bjerë sante. Po kërkër së ka qyri të uve, hej. E live jo? Po. Për njësëm një leve ka shumë përbojna. Po ho ishtë trimit dhe sot e në redu. Për njësëm trimit, ne vire. Ishtë Levike or ka recall?